Surja Es-Saf, Medinase. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Allahun e madhëron çgjendet në qiej dhe në tokë, ai është ngallënjuesi, i urti. O ju që keni besuar, përse e thoni atë që vetë nuk e bëni? Për Allahun, është shumë e urryer që ta thoni atë gjë që vetë nuk e bëni. Allahu i do ata që luftojnë në rrugën e tij të renditur, si një ndërtesë fortifikuar. Kujto kur Musa i tha popullit vet, o populli im, pse më mundoni kur e dini me siguri se me të vërtet unë jam i dërguar i Allahut për ju? Por kur ata devijuan, edhe Allahu u devijoi zemrat. Allahu nuk e udhëzon në rrugë të drejtë një popull që kalon kufijt. Kujto dhe kur Isai, biri i Merjemës, tha, o bijtë e Israilit, unë jam i dërguar i Allahut për ju. Unë jam vërtetues i Teuratit që ishte para meje. Jam lajmëtar për një profet që do të vijë pas meje, emrit cilit është Ahmed. Por, kur ai u erdhi atyre me argumenta të qarta, ata thanë, kjo është magji e hapur. E kush është më mizor se ai që shpiv gënjeshtra për Allahun, ndërkohë që ai ftohet në fenë islame? Por Allahu nuk e udhëzon në rrugë të drejtë një popull të padrejtë. Duan që ta shuajnë dritën e Allahut me gojën e tyre, por Allahu e forcon dritën e vet, edhe pse jo besimtarët e urrejnë këtë. Është ai që e çoi të dërguarin e vet me udhëzim të qartë e fe të vërtet, për ta bërë të epërme mbi të gjitha fet, edhe pse i dhujtarët e urrejnë këtë. O ju që keni besuar, atë ju tregoj për një pakt madhështor që ju shpëton prej dënimit të dhëmshëm. Besoni Allahun dhe të dërguarin e ti, dhe luftoni në rrugën e Allahut me pasurin dhe vetën tuaj. Kjo është shumë herë më e dobishme për ju, si kur ta dinit. Ai ju afal gjunahet tuaja, ju fut në kopshte në për të cilat rjedhin lumenj dhe në palatet të bukura me xhenetet e amshuara. Ky është fitimi i madh. Edhe të tjera që ju i dëshironi, si ndihmë prej Allahut dhe fitore të afërt. Atëhere, përgëzoi besimtarët. O ju që keni besuar, bahuni ndihmës të rrugës Allahut, si kurse Isai, biri Merjemës, u tha dishepujve, kush do të jetë ndihmësi im në rrugën e Allahut? Dishepujt i than, ne do të jemi ndihmësit e rrugës Allahut. Disa prej bijve të Izraelit besuan, e disa të tjerë kundërshtuan. Ata që besuan, ne i përkrahëm kundër armiqve të tyre dhe ata fituan.